Mirë, do ndryshojmë pak temë tashmë, duke qenë se ne e cekëm pak në fillim të emisionit Mirëmëngjes Shqipëri, në fokusin tonë sigurisht do të jetë dita e mësuesit, siç është dita e 7 marsit. Sot në studio do të jemi me drejtoreshën e shkollës së baletit Blerina Arbana. Përshëndetje zysha dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Shumë kënaqësi ju kemi në studio. Gjithmonë mësuesi ose të paktën për brezat që jemi rritur ne është etiketuar si prindi dytë. Kemi pasur një lloj respekti të jashtëzakonshëm. Gjithmonë jemi kujtuar për të në ditë qoftë veçanta, por edhe në ditë që nuk kanë qenë veçanta. A vazhdon të mbetet kjo traditë edhe sot? Ne gjithmonë themi që mësuesi është një busull orientuese për nxënësin, që do të thotë sidomos në momentet më decisive kur nxënësi është konfuz, ti orienton atë. Megjithatë unë këtu, unë jam më e privilegjuara sot, prandaj nga thellësia e shpirtit do t'ju uroj të gjithë kolegëve, të gjithë mësuesve, të gjithë drejtuesve gëzuar 7 marsit. Me të vërtetë ato janë të mrekullueshëm sepse bën një punë jashtëzakonisht të madhe. I bashkohemi edhe ne urimit tuaj me shumë kënaqësi, duke qenë se kanë një punë shumë të vështirë dhe sigurisht që të vetmen ditë që ata kanë për të festuar është 7 marsi. Kështu që gëzuar të gjithë mësuesve në të gjithë Shqipërinë dhe në të gjithë botën, pse jo. Po, megjithatë përpos traditës që tha edhe Flori, edhe një ndjesie që kemi patur të besojë kanë të gjithë, në një farë kuptimi ka ndryshuar figura e mësuesit ndër vite për të mbërritur sot këtu ku jemi. Po të bëj një retrospektiv, mësuesit dhe unë kur kam qenë vetë nxënëse, mësuesit kanë qenë gjithmonë, kanë qenë, fjalët e tyre kanë qenë e shenjtë, kanë qenë model. Ne nuk themi që mësuesi nuk është model, por ka qenë në qendër, ka qenë mësuesi. Ndërsa sot në qendër është nxënësi. Pra nxënësi është prodhues shumë i mirë. Mësimi bëhet nëpërmjet nxënësit. Gjithmonë mësuesi ne e themi, mësuesi është gjithmonë aset, do të jetë një aset kombëtar, pse jo. Sepse është ai që ka në dorë fëmin ton. Po ta shohësh, unë dhe vetë jam nën, dhe dikur unë kam qenë nxënëse, sot jam nën, dhe po ti shohësh ato duar tona që jam bërë me rrudha sot, në falë të asaj pune sistematike dhe të asaj discipline, dhe një përgjeshmërie profesionali që kam bërë gjithë mësuesët tanë, dhe kanë deleguar brez pas brezi. Po si ka ndryshuar raportin krahasim me vitet e tjera, duke qenë se brezat kanë ndryshuar, po nxënësit apo prurit pikërisht për shkollën që ne po flasim. Ne nuk mund të themi që nuk kemi mësues këshin dhe mësues jo të këshin, domethënë ne kemi të gjithë mësuesit janë të mirë. Brezat ju e dini, brezit i tanishëm është brezit i digitalizimit. Përpos kësaj, edhe mësuesi vetë duhet të evoluojë. Çdo ditë ka bariera, çdo ditë ti do të dish të njohësh nxënësin tënd që ke përballë, sepse nëse ti arrin të hysh brenda nxënësit, ti detyrimisht shikon ato shëmbulltyrën tënde më të mirë tek ai. Dhe detyrimisht po nxënësit veta kanë ndryshuar, kanë evoluar brezat, kanë filluar të bëhen më të zgjuar, më të shkafët. Po ne kemi brezat shumë të mirë, ne nuk duhet ankohemi për brezat. Brezat tonë janë jashtëzakonisht të mirë sepse brezat tonë përpos kushteve që ne jetojmë ato arrin të mbizotrojnë mbi skenë. Unë e di me profesionin tim, janë ambasador të kombit. Dhe sikur po ti shohësh edhe në shkollat profesionale, në këto vitet fundit i është dhënë goxha nga politikat arsimore për parësi shkollave profesionale, sidomos në infrastrukturë. Sepse infrastruktura ka qenë problematik për sa i përket viteve më parë. Dhe duke parë, ne gjithmonë dhe ne prindrit i japim përparësi gjimnazeve. Sepse mendon kur bën një gjimnaz, ke një formim të përgjithshëm dhe ti arrija ty kupton ku nxënësi pastaj fillon bën ato devianca dhe ka ato gjen ato aty ku ai është i devotshëm për të bërë. Ndërsa në shkolla profesionale në këto vitet e fundit i është dhënë goxha pesh. Ka goxha dhe ka goxha prurje. Ka goxha prurje. Unë do doja të perifrazoja në fakt një fjalë tuaj në pak më sipër që thatë që mësuesi duhet citohet dhe cilësohet si aset kombëtar me drejtë. Po ndërkohë ju tani përmendët edhe çështjen e infrastrukturës që t'i vinë në shërbim mësuesit për t'ju përshtatur ndoshta në mënyrë korrekte edhe informacioneve që kanë nxënësit. Vendosja përpara kurrikulave të ndryshme, ndryshimi i tyre në mënyrë permanente nga politikat shtetërore. Në çfarë vështirësishe e vendos mësuesin sot? Po, ne faktikisht në vitet e fundit kemi filluar dhe zhvillojmë shumë trajnime, kualifikime të ndryshme, kualifikime periodike pse jo me mësuesi për sa i përket dhe digitalizimit, për sa i përket IT-s. Në të gjithë shkolla shtetërore dhe në shkolla private pa diskutim, është bërë jashtëzakonisht punë shumë e mirë për sa i përket infrastrukturës. Çdo shkollë ka IT-n e vet, sidomos në këto vitet e fundit dhe shumë shpejt do të fillojë dhe digitalizimi për sa i përket regjistrit. Nuk do të ketë më regjistra si kundra ka pas. Do të ketë regjistër digitalizim ku mësuesi çdo ditë do të hedh temën e tij, do të hedh në kompjuter. Pra gjash një risi shumë e mirë dhe në mënyrë të shpejtë, të menjëhershme, do t'i dërgohet prindit, do t'i dërgohet menjëherë, do t'a ketë përpara syve të tij, do t'ket
mënyrën se si është vlerësuar nxënësi. Dhe kjo është njërisi në këto ditët sotëm që është duke ndodhur në shkollat e gjithë Shqipërisë. Vërtet që është njërisi duke parë dhe se si po evoluon i gjithë sistemi i digitalizimit Shqipëri, duket sikur nuk do të kemi më as radhë në përzyra dhe as regjista fiktiv. Mua më vjen keq vetëm për atë procesin. Që Flori merre pak regjistrin dhe çohet tek e dyta B. Kë do çojmë për Flori? Nuk do ta kesh më këtë shans. Asnjë nga Flora të shkollë, megjithatë ne nuk e bëjmë këtë procedurë. Flori nuk e di se çka ndodhi në. Jo, unë bëhet fjalë për. Ne kujtojmë vitet që kanë mbaruar në shkollë. Ne kujtojmë vitet e harta, mësuesi model. Jo, keni shumë të drejtë, vitet e harta, mësuesi model ajo përparësia bardh. Ndërsa sot edhe për sa i përket ngjyrës përparësës, ajo vendoset në bazë të shkollës, në bazë departamente politikave që ndjekse cila shkollë. Po kur flasim fakt për arsimin në tërsi dhe sigurisht në një ditë të dedikuar si 7 mars, çdo mësues ka peshën dhe rëndësinë e vet, pa asnjë far diskutimi kjo, por është po kaq i rëndësishëm kur profilizohen pra drejtime, dhe si që është edhe shkolla të cilën ju e drejtoni, është një shkollë profesionale. Sa është kërkesa për të qënë pjesë e shkollave profesionale? Shkolla profesionale që quhet dikur, pra shkolla e baletit, tash po quhet shkollë me drejtim të orientuar. Dhe shumë shpejt do t'i kthehet dhe statusi i shkollës kombëtare. Kemi prurje zakonisht, po ne gjithmonë kemi ato teatrin e operës dhe baletit që është ai tempull i shenjtë dhe përderisa ne zhvillojmë 4 mbrëmje në vit, kjo tregon domethënë që kemi një prurje zakonisht mirë, kemi nxënës të talentuar, të cilët ne e dim tashmë që janë ambasadorët kombit, deputojnë në skenat më prestigjioze jo vetëm brenda, por edhe jashtë. Madje në këto ditët e fundit në mos gaboj para 3 ditësh tek në sallën e koncerteve tonë në Harapi u zhvillua një koncert dedikuar mësuesve dhe kjo në drejtimin e drejtores së zyrës vendore arsimore zonjës Rita Alfysa, e cila vlerësoi 120 mësueset me certifikata minjoje për punën, për kushtimin dhe devotshmërinë e tyre për kundrejt nxënësit. Pra dhe gjithmonë këto bashkëpunime, sikundër edhe e thash me teatrin e operës, shumë shpejt do të bëhet dhe baleti Gizel. Dhe një pjesë e mirë e nxënësve janë nxënësit e shkollës baletit të trupës, të teatrit janë nxënësit e shkollës baletit, ku është bërë kjo simbioz në mjetë balerime të teatrit dhe të shkollës baletit. Pra kemi prurje, kemi cilësim bi gjitha. Faleminderit shumë, drejtore Sharbana, që ishit me në studio, sigurisht në përmjet jush, dhe ju urojmë gëzuar 7 marsin, e shpresojmë që gjithë shka të përmërsohet. Ju falenderoj, do doja të falenderoja me mish dhe me shpirt themi në balerinët, mësuesën time të parë, mësuesë Ariana në Zëshpitën, të cilat janë nga ikonat e Shqipërisë dhe të gjithë ata që e themeluan shkollën baletit, të cilat në shenjë minjoje dhe respekti, asnjëherë pluri nuk do të bjerë mbi to. Sa bukur. Shumë faleminderit për gjithë punën e mrekullueshme që keni bërë ndër vite me nxënësit. Kënaqësi. Ndërkohë, tashmë do të shkojmë sigurisht në një tjetër atmosferë. Po sigurisht, ne na duhet që her pas here t'i japim të updateuara në kohë reale të gjitha informacionet që vijnë në sektor të ndryshëm. Dhe këtu i referohemi në fakt edhe kryetitullit botëror Flori, siç është agresioni rus ndaj Ukrainës. Do të shkojmë me kronikën e përgatitur nga gazetarja jon Megi Mohilli dhe kthehemi sërish me të rejat e fundit nga botë.